Mos harro të bësh subscribe. Viti 2026 përbrit japin vendime, stabilitet dhe rritje. Viti 2026 përbrit japin nuk është vit i zakonshëm, është vit vendimesh të mëdha, përgjegjësish dhe ndryshimesh që ndikojnë drejt për drejt të ardhmen. Përbrit japin, viti 2026 fillon me një ndjesi serioziteti. Gjërat nuk merren më lehtë, por as nuk shtyhen. Ka situata që kërkojnë zgjedhje të qarta, sidomos në punë dhe karrierë. Shumë britjap do ndihen sikur janë në një pikë ku duhet të vendosin, të qëndrojnë aty ku janë apo të bëjnë një hap përpara. Në aspektin profesional, viti 2026 sjell ngritje graduale, jo shpërthim të menjëhershëm. Mund të ketë më shumë përgjegjësi, por bashkë me to vjen edhe më shumë stabilitet. Është vit ku puna e bërë me durim shpërblehet realisht. Financiarisht, viti 2026 është vit ndërtimi për britjapin. Nuk është vit rrezikimesh të mëdha, por vit sigurie. Shumë prej jush do fokusohen në rregullimin e financave, në investime të zgjuara, ose në krijimin e një baze më të fortë për vitet që vijnë. Parat vijnë më shumë nga përpjekja personale sesa nga fati, por lajmi i mirë është që përpjekja jep rezultat. Emocionalisht, britjapi bëhet më i qartë. Nuk pranon në situata të paqarta, as në marrëdhënie, as në jetë. Viti 2026 ju ndihmon të vendosni kufi dhe të merrni kontrollin. Ky vit ju shtyn të rriteni. Jo me zhurmë, por me hapa të fortë. Çdo vendim që merrni në vitin 2026 ka peshë për të ardhmen. Ky ishte parashikimi për britjapin për vitin 2026. Nëse do parashikimin për shenjën tënde, shkruaje poshtë në komente. Shenja e radhës do zgjidhet nga komentet.